Falenderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahun xhalla shanuhu, salatet, selamet, përshëndetjet më të mira qofshin mbi profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata besimtarë që ndoqen dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtarë, vëllezër dhe motra, do të flasim sot për një çështje shumë të rëndësishme, që prek aspektin e rregullimit të moralit të besimtarit. Sot në këtë ditë po shpenzohen miliona e miliarda vetëm në pamjen e jashtme të njerëzve, po zhvillohen konkurse bukurie nga më të ndryshmet që të shpalosim anën e jashtme të njerëzit. Sigurisht që është shumë e rëndësishme, veshja, dukja, rregulli i jashtëm i njerëzit. Porse kjo nuk ka asnjë vlerë nëse besimtari nuk ka rregulluar aspektin e tij, anën e tij të brendshme që është morali i tij. Pra besimtari duhet të rregullojë moralin e tij, e cila pasqyrohet edhe në pjesën e jashtme të tij. Pra në moment që besimtari është i pajisur me moralin e Kur'anit, në moment që besimtari është i pajisur me moralin e Allahut xhalla shanuhu, me moralin hyjnor, atëherë e gjithë kjo reflekton në fytyrën e tij, në veshjen e tij, në gjithçka që përmban atë. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne fillimisht të kuptojmë se pse Allahu xhalla shanuhu e ka përzgjedhur një fe si Islami dhe e ka dërguar tek njerëzit. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu me anë të kësaj synon që të rregullojë tre gjëra, tre aspekte kryesore në jetën e njerëzit. E para është që të rregullojë aspektin e besimit ndërmjet njerëzit dhe Allahu xhalla shanuhu. Pra që njeriu ta njohë Zotin e gjithësisë si krijuesin e vetëm, si Zoti i vetëm i denjë për adhurim. Njeriu në vetvete është besimtar. Dikush beson Zotin, dikush beson një fuqi të mbinatyrshme, dikush beson diçka tjetër. Është natyra e njeriu që të besojë diçka, e kërkon me patjetër besimin. Porse Allahu xhalla xhelaluhu me anë të Islamit synon që njerëzit të orientojnë drejt asaj që është besimi i vërtet, për ta njohin Allahun xhalla xhelaluhu si Zoti i denjë për adhurim. Aspekti i dytë që Allahu xhalla shanuhu synon që me anë të kësaj feje të rregullojë është pikërisht njeriu me njerëz të tjerë. Pra të rregulloj relatat midis njeriu dhe anëtarëve të tjerë të shoqërisë. Pra që njeriu të jetë shembull në shoqërinë ku ai ndodhet. Pra që njeriu, pavarësisht besimit të tij, ai është një anëtar i shoqërisë ku ndodhet. Profeti alayhi salatu wassalam lidhur me këtë çështje na tregon që një besimtar i cili gjendet midis njerëzve, midis shoqërisë, vuan me hallet e shoqërisë, është më i mirë se sa një besimtar i cili largohet nga njerëzit dhe adhuron Allahun xhalla shanuhu i vetëm. Pra kjo na tregon që besimtari duhet të integrohet me shoqërinë ku ndodhet. Kjo na tregon që besimtari duhet përfshihet në zgjidhjen e halleve dhe problemeve që ka shoqëria ku ndodhet. Dhe sidomos në një shoqëri si kjo e jona, besimtarët duhet të angazhohen maksimalisht në rregullimin e moralit të shoqërisë, në rregullimin e moralit të rinisë shqiptare. Pra besimtari e ka detyrën mbi su për këtë gjë. Ndoshta jo duke dalë, jo duke predikuar në rrugë, por që besimtari këtë gjë e bën duke jetuar vetë Islamin e tij. Këtë gjë besimtari e bën më së miri duke dhënë shembullin e jetuar. Dhe atëherë ne do të shohim që do të kemi një rregullim, do jemi rregullator në shoqërinë ku neve ndodhemi. Aspekti i tretë është pikërisht kjo që po flasim, është morali i njeriu. Pra Allahu xhalla xhelaluhu synon pra që të rregullojë moralin e njeriu, pra tek në mbar shoqërinë. Dhe profeti alayhi salatu wassalam thot, unë nuk jam dërguar për gjë tjetër veçse për të plotësuar moralet e larta. Pastaj Allahu azza wa jalla thot, innaka la'ala khuluqin azim, me të vërtetë që ti je në moralet e larta, i thot profetit alayhi salatu wassalam. Pra ti je zotëruesi këtyre moraleve të larta dhe ti je shembulli më i mirë për gjithë njerëzimin. Pra dhe këtë na tregon Kur'ani famëlar. Pra shembulli më i mirë për të ndjekur në aspektin e besimit, në aspektin e praktikës, në aspektin e moralit, në aspektin e jetës familjare dhe çdo gjë tjetër, është pikërisht profeti alayhi salatu wassalam. Dhe lidhur me këtë, Allahu xhalla xhelaluhu na tërheq vëmendjen në Kur'anin famëlar, një të vërtetë ku thot Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Pra na tërheq vëmendjen tek fjala e besimtarit. Dhe gjithashtu profeti alayhi salatu wassalam na tërheq vëmendjen në dy parime, në dy çështje shumë të rëndësishme në jetën e besimtarit dhe thot el muslimu men salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Pra besimtari i vërtet, besimtari që ka arritur besimin e vërtet është ai i cili i siguron besimtarët e tjerë nga gjuha dhe nga dora e tij. Pa të shikojmë pak Kur'anin famëlar, të shikojmë pak jetën e profetit alayhi salatu wassalam, mësimet e profetit alayhi salatu wassalam dhe do ta kuptojmë më së miri se pse janë kaq të rëndësishme këto dy gjëra, këto dy vepra.
Pra fjala e drejtë edhe të bëjmë kujdes në dorën tonë, me pushtetin që ne mund kemi. Pra profeti alayhi salatu wasalam thot: "El muslimu men salima el muslimuna min lisanihi wa yadihi." Pra një besimtar i vërtet është ai i cili i siguron besimtarët e tjerë nga gjuha dhe nga dora e tij. Nëse ne me gjuhën tonë dhe me dorën tonë, pra këtë mund të kuptojmë, ne i bëjmë padrejtësi dhe i dëmtojmë të tjerët, do të thotë që ne në aspektin e besimit nuk jemi aty ku kërkon profeti alayhi salatu wassalam. Pra sado që i quajmë veten besimtar, ne nuk e kemi përsosur veten tonë. Pra ne nuk i kemi shtuar vlerat e moralit. Pra ne nuk i kemi shtuar parimet e Islamit dhe parimet e profetit alayhi salatu wassalam, nuk i kemi bërë pjesë të jetës tonë siç duhet. Prandaj duhet të bëjmë kujdes, të shikojmë veten para pasqyrës dhe ta rregullojmë atë. Të bëjmë kujdes, të kemi një vëlla besimtar i cili bën rregullatorin për ne. Ashtu siç thot profeti alayhi salatu wassalam, pa që besimtari është pasqyrë për besimtarin. Kur e shikon veten tek ai person, ti shikon dhe rregullon veten tënde. Pa siç del besimtari para pasqyrës për të rregulluar, ashtu del, pra ashtu e ka dhe besimtarin përpara vetes për ta rregulluar atë. Për t'i treguar cila është e mira dhe cila është e keqja. Për t'i treguar atij cila është e drejta dhe cila është e gabuara. Dhe profeti alayhi salatu wasalam na tërheq vëmendjen në këtë çështje, duke thënë, pra dora edhe gjuha. Ndodh që besimtari, ndodh që njeriu të bëj padrejtësi me gjuhën e tij, por edhe me dorën e tij. Ndodh që njeriu t'i bëj padrejtësi duke e goditur, pa duke e dhunuar fizikisht. Ndoshta nëse është i pushtetshëm duke i bërë padrejtësi dikujt që është nën pushtetin e tij. Pra, në këtë rast mund të jetë që neve jemi në pushtet dhe i bëjmë padrejtësi atij që është varësi jon. Por që gjithashtu ndodh që me anë të gjuhës tonë ne të dëmtojmë dhe të gjymtojmë shumë njerëz, një individ, një grup shoqëror apo edhe shumë më shumë se sa kaq. Dhe për këtë arsye Kurani famëlar na tërheq vëmendjen që ne të jemi të kujdesshëm në fjalët që flasim, të jemi të kujdesshëm për gjuhën tonë, të jemi të kujdesshëm për atë çfarë do dal nga goja jonë. Dhe sot, të nderuar vëllezër dhe motra, kur e lexojmë këtë hadith të profetit alayhi salatu wassalam, pa pjesën min lisanihi, ne mund ta kuptojmë shumë mirë, pa mund ta interpretojmë shumë mirë, që mund thotë edhe, pra jo vetëm nga gjuha juaj, por edhe nga lapsi juaj, edhe nga tastiera juaj, edhe nga rrjetet sociale që ju zotroni, sepse sot fatkeqësisht njerëzit pa menduar dy herë se çfarë thonë, pa menduar dy herë se çfarë do të shkaktojë ajo fjalë që del nga goja e tyre, me njëherë shkruajnë, me njëherë nxjerrin në rrjetet sociale, në portale të ndryshme, pra gjërat të cilat janë të pavërteta ndoshta. Gjërat të cilat as nuk është munduar që të shikojë vërtetësinë e saj. Dhe pikërisht për këtë gjë Kurani famëlar na tërheq vëmendjen, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, o ju që keni besuar, keni frikë Allahun xhalla shanuhu, wa qulu qawlan sadida, dhe thoni vetëm fjalë të vërtetë. Pra thoni vetëm fjalën e vërtetë. Pa mos bëni transmetuesin e llafeve, mos bëni transmetuesin e fjalëve. Pra duke pretenduar që dëgjove diçka tepër të bukur dhe njerëzit nuk e dinë menjëherë të shkosh ta përcjellësh atë tek njerëzit e tjerë. Dhe kjo është shumë e gabuar. Sepse me fjalën e gënjeshtër që mund thot besimtari, larg qoftë mund bie edhe në dyftyrsi. Dhe për këtë na thot profeti alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalathun. Pra, 3 janë shenjat e munafikut, 3 janë shenjat e hipokritit, 3 janë shenjat e dyftyrshit. Idha haddatha kadhaba. Pra, kur flet, gënjen. Wa idha wa'ada akhlafa. Dhe kur premton, nuk e mban premtimin. Wa idha atumina khana. Dhe kur i besohet diçka, ai i tradhton. Pra shikoni janë 3 vepra. Pra kur flet gënjen. Pra kur premton, nuk e mban premtimin. Kur i jepet diçka në amanet, kur i lihet një amanet, ai nuk e mban amanetin, por e tradhton atë. Pra shikoni se e para prej tyre është gënjestra. Pra për një besimtar, pra i cili është pajisur me besimin në Allahun xhela shanuhu. Pra të besosh tek Allahu do thotë të besosh të vërtetën. Të besosh profetin alayhi salatu wassalam dhe gjithë profetët e tjerë, do thotë të besosh të vërtetën. Të besosh librat e shenjtë, do thotë të besosh të vërtetën. Dhe nuk ka të vërtetë më të madhe se kaq. Ndërsa në këtë zemër nuk mund ketë vend për gënjeshtrën, sepse gënjeshtra është shenjë e munafiklikut. Gënjeshtra është shenjë e hipokrizisë. Dhe për këtë arsye ne duhet që ndrojmë larg saj, sepse profeti alayhi salatu wassalam na tregon dhe thotë, gënjeshtra tërheq pas vetes një gënjeshtër. Çdo vepër e ndaluar pas saj fshihet një gënjeshtër. Shpesh herë njerëzit ndoshta duke pretenduar që një gënjeshtër e vogël është, nuk ndodh asgjë. Pa kjo është shkatrimi më i madh. Gjunahun e vogël, ta shikosh gjunahun ta shikosh të vogël, ky është shkatrimi më i madh. Sepse
Kjo do të thotë që zemra jote mësohet me atë vepër, mendja jote mësohet me atë vepër, sjellja jote është rreth asaj vepre dhe të vjen si diçka normale kur ti gënjen. Por se harron besimtari që kjo vepër është një vepër e ndaluar dhe është konsideruar si një ndër gjunahet të mëdha nga profeti alayhi salatu wassalam, sepse shpesh herë ndodh që gënjeshtra të shkojnë në fitne, në shpifje. Shpesh herë ndodh që gënjeshtra, fjala e njeriu të shkojnë në përgojim, dhe kjo është shumë e rëndë për besimtarin. Dhe na vjen në mendje fjalë e profetit alayhi salatu wassalam, i cili ju drejtohet sahabeve duke thënë: "Atadruna mal ghiba." A e dini ju se çfarë është përgojimi? Sahabët i thonë: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri." Dhe thot profeti alayhi salatu wassalam, të flasësh për një person, diçka që nëse do të ishte prezent, do ta dëgjonte, nuk do të ishte i kënaqur me të, nuk do të ndjejë rehat me të. Njëri nga sahabët ngrihet dhe e pyet profetin alayhi salatu wassalam: "Ja Rasulullah, po nëse ajo që themi është e vërtetë dhe gjendet tek ai person?" Dhe shikoni se kjo është shumë e rëndësishme. Profeti alayhi salatu wassalam thot: "Nëse ajo që thoni ju është e vërtetë dhe gjendet tek ai person, atëherë ky është përgojimi. Dhe nëse nuk gjendet, atëherë kjo është fitne, kjo është shpifje." Pra kjo është shumë e rëndë, thot profeti alayhi salatu wassalam. Është një shpifje, është një përgojim njëkohësisht, është një mëkat që merr dimension pra kolektiv. Pra nga një mëkat bëhet dy me një herë, sepse ne edhe po shpifim, edhe po përgojojmë personin që kemi përpara vetes. Tregohet në një hadith që transmetohet nga Ibn Mesudi radhiyallahu anhu, thot profeti alayhi salatu wassalam, shejtani shkon dhe futet në një mexhlis tek njerëzit, ulet mes tyre, thot në formën e një njeriu, dhe ju jep atyre lajme të ndryshme për persona të ndryshëm, duke thënë që filani kishte bërë kështu, filani kishte bërë ashtu. Thot njëri prej atij mexhlisi largohet dhe del duke thënë, thot më tha një person, emrin nuk ja di, por nëse e shoh e njoh. Filan person ka bërë filan gjë. Dhe kështu ky njeri zhytet në një humner e cila është e pafund. Pra zhytet në një humner e cila është shumë e vështirë për të dalë prej saj. Dhe nuk është detyrimisht shejtani ai që duhet paraqitet mes njerëzve, sepse sot fatkeqësisht ka shumë njerëz, ndoshta edhe prej besimtarëve, që e bëjnë më së miri detyrën e shejtanit. Pra marrin fjalë nga një vend dhe i përcjellin në një vend tjetër. Dhe kjo bie në kundërshtim me parimet e besimtarit, kjo bie në kundërshtim me moralin e besimtarit, sepse Allahu xhalla xhelaluhu në surën Hujurat na tregon dhe thot: Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dhe ju drejtohet besimtarëve, nuk ju drejtohet gjithë njerëzimit. Ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar. Pra, o ju besimtarë që ju thoni vetes tuaj besimtar. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Nëse juve ju vjen një lajm nga një person që është i pandershëm. Nëse juve ju vjen një haber, ju vjen një informacion nga një person i cili njihet për moralin e tij, njihet për pandershmërinë e tij. Fatabayyanu, pa bëni kujdes, analizojeni më së miri atë lajm. Bëni kujdes që ai lajm patjetër i vërtet apo i gabuar. Analizojeni dhe kërkoni vërtetësinë atij lajmi, thot Allahu xhalla shanuhu. Siguroheni mirë nëse është i vërtet për të mos i bërë dëm askujt. Pra të mos i bëni dëm dikujt tjetër pa dashje. Pra nëse ne një informacion që na vjen pa e menduar dy herë këtë fjalë, pa e peshuar fjalën, pa dalë përpara pasqyrës dhe t'ia themi vetes atë fjalë, menjëherë dalin dhe themin në publik. Atëherë çfarë ndodh? Ne ndodh që t'i bëjmë padrejtësi dikujt pa dashje dhe pastaj thot Allahu xhalla shanuhu, të pendoheni për këtë padrejtësi që keni bërë. Ta imagjinojmë pak veten nëse flasim për një person, i bëjmë padrejtësi këtij personi. Ne që të shpëtojmë nga kjo padrejtësi duhet që të kërkojmë hallallikun ndaj atij njeriu. Dhe ky është morali i besimtarit. Pra duhet që të kërkojë hallallikun atij njeriu sepse i ka hyrë në hak dhe i ka bërë padrejtësi. Imagjinoni pak që një besimtar të flasë për një grup njerëzish. Imagjinoni pak që një besimtar të bëjë përgjegjësimin për gjithë njerëzit dhe të flasë keq për ta. Cila është përgjegjësia e tij? Çfarë padrejtësie ka bërë ky njeri ndaj njerëzve të tjerë? Pra duke i cënuar nderin e tyre ndoshta, duke cënuar dinjitetin e tyre. Duhet që patjetër këtyre njerëzve tek dhe tek që të kërkojë hallallikun. Pa duhet që të shkoj t'i kapë gjithë një për një dhe të kërkoj hallallikun nga këta njerëz, sepse besimtari është njeri që rrezaton siguri. Besimtari është njeri që rrezaton sinqeritet. Besimtari është njeri i cili nuk dëshiron që të paraqitet përpara Allahut xhalla shanuhu me hakun e robit.
Pra besimtari është i atill. Dhe prandaj ne shpesh herë harrojmë që Allahu xhaleshanhu na ka tërhequr vëmendjen duke thënë, pra që thojni vetëm të vërtetën. Dhe ata të cilët nuk dëshmojnë gënjeshtër. Pra këta janë besimtarët e vërtet. Pra ky është morali i besimtarit. Ky është morali i njeriu, pa i cili është i lidhur me Allahun xhaleshanuhu. Për të kthyer edhe një herë tek hadithi i Profetit alayhi salatu wassalam, el muslimu men salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Pra besimtari duhet të jetë rrezatim sigurie në shoqërinë ku ndodhet. Pra besimtari duhet synoj vazhdimisht. T'ia vendos synim vetes që të arrijë në të gradë ku thot Profeti alayhi salatu wassalam, që njerëzit kur ta shikojnë atë, thonë që po, ky është njëri i drejtë, ky është njëri i besës, ky është njëri i sinqert, nga ky nuk vjen e keqe. Nëse do të vijë çështja për t'i lënë amanet familjen e tij, pa besimtarit ja lën pa menduar as pak. Sepse i tillë ishte Profeti alayhi salatu wassalam përpara profecisë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, nderuar vëllezër dhe motra. Profeti alayhi salatu wassalam epitetin Muhammedul Emin e mori përpara se ai të ishte profet dhe jo pasi ishte profet. Dhe për këtë gjë e mori sepse ai në moralin e tij ishte thuajse i përsosur që para profecisë dhe u kurorëzua gjithçka në moment që ai vjen profecia. Ai u bë krijesa më e nderuar në gjithë njerëzimin, pra krijesa më e mirë në gjithë njerëzimin. Porse morali i tij i lartë që përpara profecisë na jep ne të kuptojmë që besimtari gjithmonë ka vend për përmirësim. Pra nëse edhe ata që e urrenin, edhe ata që nuk e donin, nuk thonin dot një fjalë të keqe për moralin e Profetit alayhi salatu wassalam, kjo është një tregues shumë i mirë për çdo besimtar që ne të tillë duhet jemi. Pa ndoshta me fjalët tona ne nuk themi dot shumë. Ndoshta ne nuk shprehim dot shumë, por se ne duhet kemi parasysh diçka, që me sjelljen tonë ne mund të shprehim shumë. Me moralin ton, pa folur as pak, ne mund të shprehim shumë, mund të shprehim atë çfarë neve kemi në brendësinë tonë, atë çfarë neve përfaqësojmë si besimtar. Allahu xhalla xhelaluhu gjithashtu na tregon në Kur'anin famëlar që njeriu besimtar është njeri i paqes, që njeriu besimtar është ai njeri i cili është i bërmosur kokë e këmbë në paqen e Allahu xhalla xhelaluhu, ku thot Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fis-silmi kaffa. Thot o ju që keni besuar, hyni në paqen e përgjithshme të Zotit. Pra një njeri besimtar, e thamë dhe më parë, e përsërisim sërish, është ai njeri i cili rrezaton sigurinë në shoqëri. Është ai njeri i cili rrezaton paqen, siguri në shoqëri. Është ai njeri i cili me sjelljen e tij flet shumë, ndërsa nuk ka nevojë që të flas me fjalët e tij, sepse besimtari është njeri i Zotit mbi sipërfaqen e tokës. Besimtari është halife i Allahut xhalla xhelaluhu mbi sipërfaqen e tokës, është përfaqësues i legjislacionit hyjnor, që do të thotë është i drejtë, është besnik, është paqësor, është i dashur, është i thjeshtë, është bujar, është mëshirues, është falës. Pra, që gjitha këto janë parime që besimtari duhet të ketë në jetën e tij. Dhe besimtari është ai njeri i cili, pra, kur shikohet në shoqëri, duhet të jetë shembulli ideal për atë shoqëri. Dhe thot Allahu xhalla xhelaluhu, pra e tham në surën Mu'minun, walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Ata të cilët qëndrojnë larg fjalëve të kota, ata të cilët qëndrojnë larg dëshmive të rrema, ata të cilët, pra këta janë besimtarët e vërtet, ata të cilët janë larg gjithçkaje që bie në kundërshtim me atë çfarë ka urdhëruar dhe me atë çfarë e kënaq Allahu xhalla xhelaluhu. Pra për besimtarin shembulli më i mirë për të ndjekur është Profeti alayhi salatu wassalam. Ndoshta ndonjëherë ne mendojmë që profeti ishte profet, Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte njeri i përzgjedhur nga Allahu xhaleshanuhu dhe ne kemi thuajse të pamundur për të arritur atë. Porse ne mund të shikojmë moralin e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Ne mund të shikojmë moralin e Omerit radhiyallahu anhu, moralin e Uthmanit radhiyallahu anhu, moralin e Aliut radhiyallahu anhu. Saqë për Uthmanin radhiyallahu anhu transmetohet që edhe shejtani kur e shikon të ndryshonte rrugën. Pra aq i moralshëm ishte, aq i përulur ishte, aq i thjesht ishte. Pra Uthmani radhiyallahu anhu. Pra është pikërisht ky moral që u përcoll tek ta njerëz, tek ta breza me ardhin e Islamit. Pra ishte gadishulli arab. Pra ishte një vend ku mbizotëronte zullumi, ku mbizotëronte padrejësia, ku mbizotëronte e keqja, por që me ardhin e Islamit ata njerëz filluan të quheshin epoka e lumturisë. Ishin po të njëjtët persona, por me ardhin e Islamit ata njerëz u brymosën me frymën hyjnore, me moralin hyjnor dhe arritën që të ishin në atë grad ku
e gjithë historia botërore dhe historia islame na flet sot për ta. Prandaj sot është detyra jonë, detyra çdo besimtari që të rregullojë veten e tij. Është detyra jonë, detyra çdo muslimani që të përfaqësojë më së miri moralet kuranore, moralet e larta për të cilat na flet profeti alayhi salatu wassalam, për të cilat na flet Allahu azza wa jall në Kur'anin e tij famuljar. Prandaj, vëllezër dhe motra, është përgjegjësi e gjithë secilit prej nesh që të pajisemi më së miri me moralin e bukur. Këtë moral ta përcjellim tek familjet tona. Këtë moral ta përcjellim tek fëmijët tanë. Të rrisim fëmijët tanë me vlerat kuranore, të rrisim fëmijët tanë me vlerat morale të cilat vijnë dhe burojnë nga besimi. Krahas vlerave shoqërore, vlerave humane të cilat na përcillen nëpërmjet auditorëve, nëpërmjet shkollave. Të rrisim fëmijët tanë me frymën e besimit dhe do të shohim që ne kemi lënë investim më të madh për vendin tonë dhe për veten tonë. Pra sepse një fëmijë i hajrit është investimi më i madh, është kapitali më i madh i një besimtari dhe një besimtarie të cilët janë prindit e atij. Elusim Allahun xhelle xhelaluhu na bëj nga ata besimtar të cilët rrezatojnë siguri, na bëj nga ata besimtar të cilët rrezatojnë paqe, na bëj nga ata besimtar të cilët janë shembull të mirë për shoqërinë ku ata gjenden, na bëj nga ata besimtar me të cilët Allahu xhelle xhelaluhu është i kënaqur me ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.